Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në pasën e mëngjesit dhe në këtë të premte të datës së 10 maj 2024. Iku dhe një javë, koleg, po si si kam dhe mirëmëngjes fa. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Na mos e nuk duket as më. Do vë diçka tha për të prishur syrin e keq. Jo, ka prishur syt, gjithë syt e keq të lagjes, të komunitetit e kështu me radhë. Jo, të vë një sat plus. Po, parabol. Çfarë kap me atë? Çfarë kap? I kap të stacione turke? I kap, i kap. Po arabet? Arabet jo, po ca telenovela që kanë dalë tani. Që kanë kryeve, që tendensat e reja të modës janë... Si ka mu si të vësh një astëk të tërë. Nuk është astëk o kolek, është lule. Ka bon pajen, pajen, që po e përgatit e ka në të dhe. Nuk ka lule është madhe, vetëm në Afrikë është një. Jo, me siguri, e ke ujtë njës, se s'ka mundësi. Ka një 3 ditë në fakt, edhe u hapë shumë. Në pranveri, e mi shpërthejnë lullet. Po, shpërthejnë, e si ju keni thënë, në prill, në maj, shpërthejnë lullet. Jo, të lullë, mos e ngjitë të lojteme, por gjithës e si ju urime. Ne, se është dita e fundit e javës, që do të ke 2 ditë kosht, unë djetë të harroesh. Më tha që do të... Të pengon kjo kërë të... As pak, jo, qiko, është lule tantele. Lule tantele, po. Nuk është me ato që bënë kolegu centrot, që ngrit me një seshte. Edhe kjo si e ngrirë që nga, po jo. Ja, po ti mërë vrejnë që këto. Kërë kolegu ka zënë akti se po mendo se si ta e gurosit. Lajt me dorë. Lajt me dorë. Po. Kuptonë, po, vetëm me punë dorë e kolegu. Por, fantastike, do më nështë që nga një kërë vepër, mua pëmbëm shumë përshtypje. Po, do të avesë sot e kurmë. Ka simbolik tjetër, për shumëllë simbolik politike, shëndetsore, politike... Mizoginiste, do më nështë, janë gjitha këto që... Politike mund të ketë pak, por nuk e të rëgoj, sepse dijet, kuptohet. Po, kuptohet nga? Trëndafili. Trëndafili, po. Roz. Roz. Trëndafili roz, simbolik kujtë është? Ka qenë dikur i partisalist, ashtë është bëkshu si vishnje. A, e kupto, e kupto. A, mirë, po që kemë regullë, dhe vjenë i të reale, dhe më të karënësi, është kjo është. Urime, atë e refalit, ne e kështë të në që në fillim, nuk do kishë në bërë asin të putë. Por për sensibilizimi, rozat dje qëfar nuk kupto. Po, pra, po, pra, po. Kolegë, në që të vëmë tani? Ta shi, shka të marë saqin që kam një vjetër një polsat. Përveç kësaj shërbet dhe si rjetë mizash. Po, pra, jo, lutem, rjetë mizash. Jo, jo. Koleksioni ri, rjetë mizash. Jo vetëm rjetë mizash, po unë tjetë një sitë shumë e mirë për mjellin. Pra, kemi, ka disa funksione. Rjetë peshku, ka peshku të fatë me këte. E marvesh, e marvesh. Peshqit e vegjit. Ka pele, kur ka djelë. Mundanë që e vendosin këtu. Mund kemi një dasë mbretërore së shpejti. Po, princi prap. Princi prap. Këtu, do ma kërkoni, po. Mirë shumë, mirë shumë. Do ma në uthe më mirë se ka që përshën. Jo, jo. Po, më demotivuat. Jo, jo, për kundra zi. Ne jo vetëm të motivojmë se si ti të pareqitesh në mënyrë sa më elegante në program, për ne të motivojnë dhe të mbash në linjë, në formë. Po, me këtë që më thati ju, po, dhe afus vrapin. Në gjitha të mund vraposh, të vëmë është ajo preterën. Ne thamë gjithë zezat për atë gjithë, për nuk thamë gjithë tjetër, ajo që të shkonë. Ty të shkonë, jeshtë zagonisht. Ty të shkonë, e shëmtuar është dhe ty të shkonë. Po, po, dhe është karakteriale, dhe më dhe në evidenton në gjyrën e syve tu. Mbase. Por, ju falenderoj, së do që thatë 1.000, 1.000 prap ju dua shumë. Jo, jo, ne edhim që e du shumë, të shqit lutem shumë herë tjetër, mos në provoko me gjera kajtë në dhaja. Kam një plan tjetër nga eva tjetër. Mos në provoko. Okej, kam përstyrën se do dali e gjitha. Jo. Sa po më shkruajten, ke një përshëndetit veçantë nga 3 punëtorët e mbetur të kopshit botanik të Roskovecit. Pse nuk e qove në Tiranë, po në Roskovec? Ata shkrytën, nuk është fajim. Një përshëndesim, fajim dheri qëmë që në ndishtë. Dhe ndërko, ka ardhur një makinë zjerë fikse, është poshtë. Duan të shojnë emisionin live. Nuk e di pse zjerë fikse të Tiranës vinë me gjithë zorë me vete, po kjo është tjetër historie. Kemi afer, kemi afer. Pa tjetër, pa tjetër. Tani që ti të motivosh, të mbash të formë, bësh edhe vrapë, të bësh fiskulturë, leta shohem. Êshtë zeshtë e premte. Sot është e premte, bë, u gati. Të vjen Fabin, pesa hati, është këngë e famë shme kjo. Edhe bën vrap, edhe bën sport. Edhe që pje ishte... Aperol, Aperol Spritz. Nuk e di, për ndoshta nga këto. Pje dhe brezi tri, kolegë. Unë për Aperol, nuk s'pëja s'ecje, jo vrap. Kolegë, gjitha përfundimisht e që do vëmë ne. Lule Gomari. Lule Gomari? Po. Po do ju nga të smojnë pastaj? Jo.
Se në radhë parë ne kemi një parim, gomarin mos e ngasmo kur nga brapa. Koleg, për ata që për ata që nuk na kanë qejf çdo lule që vendosim ne lule gomare. E mirë, më mirë, po. Dhe ke vënë ti që nuk janë pak ata që nuk. Pse nuk ngasmohet gomari nga pas? Nuk ngasmohet gomari nga pas. Të gjuan. E tani, gomari një armë ka. Dy në faktikisht ka dhe dhëmbët, po çik vështirë me të kap me dhëmb. Por atë ka mbrojtën mbrapa dhe ka një e ke pa shrekun. Po. Atëre mos e ngasmo gomarin nga mbrapa. Okej. Domethënë pati fat ai që gomari nuk përdori armën sekrete apo po po. Do të pëlqeu shumë kënga që kishin dhënë, se ishte këngë shqiptare, o bobo. Gjose e vutur ai domethënë. Pra janë ca gjëra që nuk duan. Tani është momenti që Fabi do të pyesi ty koleg. Po. Ta pyes kolegun? Pyet mua, s'ka problem, pyet këtë duash. Ju pyesin gratë për shembull, çfarë keni gatuar kur shkoni përpara në shtëpi? Jo motor, ne jemi në atë fazë të jetës ku me gratë dialogu është shumë i thjeshtë. Është me gjunë e trupit. Si. Ose edhe me kaq me erën vesh gjëra, domethënë. Okej. Okay. Kolegu madje ka pak më zhvilluar gjunë. Unë kam ndryshe. Si. Ndryshe. Vjen nga puna, hap të nxjerrën. Nëse përplasja është trëng, i ka pëlqyer. Nëse është brau, do të thotë prap këtë. Domethënë janë gjëra që ndodhin, domethënë. Si. Po na zgjënien shumë. Po të rëgon që ka frikë. Kolegu? Po. Jo, unë dhe kolegu, jo vetëm kemi frikë, por kur dalim për shëtitje bashkë, e fusim mes frikë. dhe kur nuk ta shef njëri, e bëjmë të vdekur, nga cepi i parkut. Po, ta shohim njërë. Po, bëjë një ju këtë dhe flasim të nesër, men. Bëje këtë dhe flasim të nesër më. Yes, unë s'kam guxim ta unë mos si e pash, a kam mos si ta shohim që mos se ishte shumë e të të ngeli të u pendove, besoj domethënë. Po pra. Ishte rasti që doli te lajmit kjo grua që gjoja po ndente rrobat nga balkoni. E kuptova. Nuk dua ta mendoj. Jo, atëre gatuaj. Domethënë flasim për shqiptarin mesatar. Ju jeni mbi mesatarin. Jo, ne jemi në nivel akademik. Ne ndjek, jemi vetëm program që na ndjek gjithë akademia rënjë tona dhe Akademia Shkencave. Ne jemi ur lise mes dy akademive. Madje ne kam premtuar për akademik të jashtëm. Të jashtëm. Të asociuar. Jo, ato rënjë tona na bëjnë edhe të brëçëm, po çfarë dua. Do hyjnë në emision pas taj gjithë kohës. Po jo, po kur durohet ai tjetër dhe të vinë në emision të akademik e diogat, është rëndë shumë. Si situatë. Profesioni i vjetë. Me gjithë, profesioni i vetëm dhe kryesorit, për momentin është që dalim televizor. Po. Prej sa vite shkolek? 26, ka unë. 26 ke ti, jo, bashkë prej sa vite. Bashkë të 21. 21 vjetë, të më dhënë që dalim televizor bashkë e tjera. Por, kjo është punë e vështirë, sepse të qillon edhe në momente të vështira tjetës, të mëndë të shosh pamjet i për cjeles, të mëndë unë vetë kam kalu vulkanet, tërmete, zgjedhje, luftra, dështime, humbje, të periudhja jam në humbje, për shumë, dhe nuk është e letë. Është, por mbi gjitha jam pamjet që shohim, pamjet që i për cjelim, apo jo? Është e vërtet, është e vërtet. Shohim për shumë... është... Pra, nuk është punë e lehtë, por për fat kemi edhe plot të tjerë, të cilët kanë vuajtje të gjashme apo jo. Po, por ju keni zgjedhur të jeni bashkë, ti përballoni të dy bashkë si fitoret, si humbjet. Me thënë drejtën, kemi zgjedhur të jemi dhe me ty. Po. Me zor. Së më detyrove ti. Detyrova, mirë kam bërë. Ja se si një gjë s'marr vesh në koleg, se ka një hile këtu. Ne dy me zor futemi këtu. Kjo ka gjithë divanit 2.70 m, më falë dashë. Preferoj të mbaj të divanin, se sa të dy karikët. Ajo bën yoga, kolegë, ndryshën nga ty. Aha. Ka momente që medito. E qartë. Ka të pajtë që të sjarëm gjithë publikun, kjo televizion është gylenist, me sigurit. Se ata të Erdoganit nuk të rëmben, apo jo. Se turqishin? Turqishin. Më dyshin dhe zera, apo? Bo, atër e të rejqim kërë, po edhe gylenistët janë dhe atje, dhe më nëmë që... Që t'jemi të qartë, dhe më të kuptoj, për sa po thamë. Tani, pas pak. Pas 6 muash, rikthehet në programin tonë. Po, thua arsyeën e vërtet, se pas 6 muash? Jo. Jo, i kemi lënë anash pak kënaqësit, dhe sot kemi vendosur... Ja, i kishte me kolegun, jo me ne të dy.
Por që sot do flasim për gjëra të rëndësishme. Do flasim për rrezikun e shëndetit dhe tumorët në vezore dhe që vijnë pikërisht nga qumshti i pasterizuar. Koleg, nëse Zoti Altin thot diçka që ty nuk të duket e saktë, mos ndërhy. Ma bëj vetëm me shenjë mua. Po jo, jo, shkoj, nuk është çështje saktësie, kolega, është çështje shkollash mendimi. Un kam shkollë tjetër mendimi, Altini, edhe nuk bin dakord për këtë pjesë. Duket, shkollat e mendimit dallojnë çike mjekra. Do thotë çfarë të doj, si ta doj, pa u ndërprerë, në rregull, pa u gjykuar, pa u gjykuar. Pra mjafton para gjykimit, besoj. Gjykimi nuk ka për të bardh, i papërpunuar, i papërpunuar, po. Si i papërpunuar? Mjellit që nuk i largohen ato... Bukë bërek, themë. E, duhet i heqim pak, duhet i heqim brumrat, nuk duhet i konsumojmë shumë, por nuk është se nuk lejohen. Kokoshkat, unë ha shumë kokoshka. Atër, kokoshkat të ullin stresi nëse ju i konsumoni çdo ditë, është një ushqim shumë i pasur me karbohidrate, dhe kokoshkat duhet i ham, ju të zhytuar në shumë krip dhe në shumë gjallë, dhe nuk e dinim që janë faktori kryesor. Mua në beleriti kokoshkat. Për të rregulluar gjendjen. Prandaj nuk je shumë i lumtur, sepse kokoshkat të rregullojnë gjendjen emocionale dhe sidomos tek grat gjatë ciklit dhe rrisin shanset për të mbetur shtatzën. Okej. Ne nuk është se kemi ne. Ë? Por kokoshkat mund të përmirësojnë dhe shëndetin riprodhues tek burrat. Vazhdojmë pastaj. Okej. Ishte thjesht një studim. Një studim, studim me kokoshka. Kush e sponsorizon dhe studimin? Amerikanët. Ha, firma e kokoshkave. E qartë, e qartë. Shumë e qartë. Pastaj, më pas, nga zvita të të kemi një alpinist, të zoti Besim Ajeti, i cili ditën shkon në punë, dërsa natën merë malet. Si natën, hypën malë natën? Apo është metaforë? Ecën, ecën natën, pas i vendosë fëmijët në gjumë, a i merë rrugët për të ecur. Po pse? Sepse është i cuditëshëm. Kurkua, koleg, jo, vedhe fëmijët në gjumë. Ka një histori shumë të bukur, me një përgatitje psiqike ekstreme, ma i rëfen edhe sfidat që ka përballuar për të ngjitur në malë. Por jo vetëm ka, që a i dhe gjatë agjërimit, a i ecën. Ecën dhe gjatë muajit Ramazanit, a i ka bërë 1000 kilometra. Po se Zvicër, se mësë është vapë ati. E, me stomakun boshë, dhe gjithashtu ka të qëditur... Dhe papiruj, po. Agjëron. Ka çuditur gjithë mediat dhe ka dashur të përthjet dhe një mesazh që shqiptarët mund t'ia dalin në çdo sfidë që marrin. Okej, qartë, mrekulli. Run Forest Run. Yes, yes. Pastaj, yes. Ju kujtohet që përpara disa muajsh ne kemi pasur në intervistë një artist të rrallë, Alfred Mirashi Milot, që kishte vendosur veprat e tij që kanë të bëjnë pikërisht me Chelsea, në Napoli, në Napoli, në Kin. Ka ardhur koha që ky Chelsea i famshëm të vendosë edhe në Shqipëri, siç ai premtoi herën e fundit që ne e patëm në intervistë. Do vihet në hyrje të Shkodrës. Apo në hyrje të Shkodrës, po. Është Chelsea shqiptar i cili është një vepër gjigande, peshon 17 ton dhe ka formën e Shqiponjës. Fantastik, fantastik. Pastaj do gatuajmë. Do gatuajmë një taf me këpudha, pul dhe vez. Nuk jam e sigur nëse kam gjetur të dukurën, sepse receta thoshte që vezët ishin të zjera. Do me thamë, kjo është një armë, me janë tre armë bashkë. Pra ti mund të vdesh nga këpudha, nga pulha dhe nga vezët. Ti me i qikë kokoshka kësaj? Kokoshkat, jo, mund t'i hamë veç mas pasi të kemi konsumuar drekën dhe të shiojmë i film. Por është një recetë tepër e shishme, kur e bëjun këtë kolegë, nuk e di, dhe më thënë, lëpin thojnët, po i kam bërë thojnët një ditë për para, që bëhen edhe thojnët me silikon, këtu. Nuk e di, sepse unë ka shumë mua që nuk i bëjë thojnët, nuk i bëjë thojnët, dhe kjo është një arritje. Dhe më thënë, pak nga pak, po fillon të heqish dorë nga... Nga kosmetika, nga... Në këtë foton ku e ke gjeta, apo shkruan kërpudha... Kërkova kërpudha, pull dhe ves... Si kërkove kërpudha? Mushrooms, chicken and eggs, boiled eggs. Apo cheese, apo s'ka cheese? Ka pak cheese, ka djath pizza. Sepse unë shofë se aty ka shumë cheese, ajo që ke gjeta. Nuk ka fosë cheese, sa her që thoshte cheese, kjo bëndë screenshota. Kupa, e qartë, e qartë. Ja munduaj. Shofim, zonja Florenca, e di këtë punë, përvërsi se në nuk ja përshtasim asë njëherë fotot e dura. Atere, kolegë, leta nisim ditë premte, ashtu si që duan njerëzit e moshës tonë. Deep purple. Yes, portable door. Që do të thotë? Një portë, një derë e lëvishme. Ja. Asha derë që e merë me vete. Nuk thejmë ne mori derën kra. E qartë, edhe kjo është shumë e portë. Është ndyru kën nga vetëm 10 ditë më përparë. Deep purple? Ja këtyrë, deep purple? Po. Wow.
Qa s'po ndodhë, janë rikëthimet më dhaja. Wow. Pra ndaj thot e nga lartë do bëhem kryeministë, këtë të thot do bëhem presidenti, janë rikëthimet. Dhe më Deep Purple kanë qenë grupë kryesor, ku ishte Ylli Bufi kryeministë. Janë rikëthyre prapë. Janë rikësyrë profesor Yllin. Edhe jo, ai tha dhe 7 ditë buk kemi, ndërsa Deep Purple tha dhe 7 nota na kanë ngelë. 7 nota muzikore kemi. Vjoj.